Forumi i gruas Elbasan jep alarmin për rritjen e dhunës në familje. Vetëm gjatë 2 muajve të parë të vitit, pranë qendrës së emergjencës që ka ngritur kjo organizat, janë regjistruar 35 raste dhune dhe 3 trafikimi. Menaxherja e projektit Nertila Toli shpreh se viktimat e dhunës në krahasim me një vit më parë janë rritur ndjeshëm dhe se kërkohet mbështetje për trajtimin dhe sistemimin e tyre. Personat që kanë qenë prej dhunës, pasi priten në këtë qendër, u jepet ndihma jo vetëm këshilluese, por edhe në shumë raste janë akomoduar në qendrat e strehimit në Tiranë dhe Vlorë. Në vërtet në shikojmë që këto 2 muajt të fillim vitit të ri, 2016, sigurisht që ka një rritje të numrit të përfituesve. Unë të thoja, sigurisht që numri është i rritur dhe tashmë ne mund të përmendim, domethënë edhe një numër rreth 35 të tillë, të cilët kërkojnë domethënë këshillim apo edhe ndihmë konkrete, siç ofrojmë ne nëpërmjet shërbimeve që kemi, si edhe nëpërmjet qendrës këshillimit, ashtu edhe nëpërmjet studios avokatore. Por më rëndësishmja dhe më e domosdoshmja ka qenë pikërisht edhe shërbimi që është dhënë nëpërmjet qendrës së emergjencës. Në fakt kemi pasur raste edhe të qendrimit dhe të strehimit të kjo qendër, në të cilën edhe këtu na bën përshtypje që brenda 2 muajve sapo ka hyrë viti dhe vërtet ka një numër të lartë të tyre. Arsyet janë nga më të ndryshmet, thotë zonja Toli, por më të shumtat janë ato ekonomike ose nga martesat të pastuduara mirë. Një tjetër fenomen që haset shpesh është edhe fakti që një pjesë e këtyre grave janë martuar nga familjet e tyre në moshë minore dhe me mblesëri. Fakt të mbizotëron, do më thënë, zona rurale, dominon, më mirë të themi, ndërkohë që sigurisht ne dim se si funksionon. Zonat rurale preken që nga mentaliteti i hershëm që ato kanë, martesat e hershme që ende bohen, vërtet, do më thënë, martesat bohen edhe me persona, do më thënë, që emigrojnë dhe gjithë pesha mbetet mbi gruan, më pas mbi fëmijët e të tjerë. Pra, lind konflikti vetë vetiu në familje, sigurisht edhe nga largesa, emigrimi, faktorët janë të shumtë, ekonomia që bën të mundur dhe parim, dhe më thënë, emigrimin. Në emigrim, fillohet, dhe më thënë, jetesë tjetër nga këta personat bura dhe neglizhojnë familjen e tyre, pra fillojnë gjithë konfliktet. Sigurisht edhe unë të thoja dhe më thënë mentalitetin, do qëndroja dhe do më shoja fort këti fakti, sepse ende ne kemi martesa dhe më thënë në mosh të hershme të vajzave, në qofshin këto nga zonat rurale të cilat dominojnë, por edhe në zonat urbane ka martesa të tila. Aktualisht në qarkun e Elbasanit, Forumi Gruas është e vetmja organizatë që merret me trajtimin e fenomenit të dhunës në familje, dhënien e ndihmës dhe strehimin e viktimave në qendrat përkatëse. Miratimi i moratoriumit 10 vjeçar për pyjet ishte i domosdoshëm, shprehet specialisti Ahmet Mehmeti, pasi pyjet po shkonin drejt zhdukjes totale. Gjatë këtyre viteve pohoi ai, në pyje është bërë një masakër e vërtet nga prerjet abuzive dhe papërgjegjshmëria e njerëzve. Prandaj të gjendur përpara një fakti të kryer, vendimi më i përshtatshëm ishte miratimi i një ligji të tillë. Moratoriumi 10 vjeçar ishte një masë, si thuash, ekstreme në pamje të parë, por e domosdoshme dhe masa më racionale që mund të merret për këthimin e pyjeve në identitet, pasi pyjet u dëmtua në mënyrë tillë që po rrezikonin zhdukjen e tyre në shumë pjesë vende, ekonomi pyjore, masive pyjore e tjera. Kështu që ky moratorium do të bëj çmos që të kthehet në identitet, jo vetëm me masa që do merren për lënien e pyllit në qetësi, por edhe me masat e tjera për plotësimin e boshllëqeve, vendeve të dëmtuara, për ripërtritjen e pyjeve, për pyllëzimet. Kështu që ai do të ndikojë patjetër, jo vetëm në gjendjen e pyjeve, për kthimin e tyre në gjendjen e mbarshme, dhe i ka të gjitha mundësitë, pasi pylli ka një fleksibilitet të jashtëzakonshëm, por do të bëjë edhe që pylli të luajë funksionet e veta, mbrojtëse, sidomos për mbrojtjen kundër gryerjes, kundër erozionit, për mbrojtjen e baseneve të lumejve, në mënyrë të veçantë baseneve ujmbledhës të hidrocentraleve, po dhe ato të ruajtjes së ujrave për ujitje. Kështu që ky 10 vjeçar do jetë 10 vjeçari i rikonstruksionit të pyjeve, i kthimit të tyre në gjendjen e mbarshme, i ruajtjes së biodiversitetit, pra një masë e rëndësishme me rëndësi të jashtëzakonshme.
Po ashtu zoti Mehmeti shprehet edhe pro shtyrjes së moratoriumit për ndalimin e gjuetis. Ai theksoi se duhet një inventarizim i kafshëve dhe shpendëve që janë aktualisht në Shqipëri për të parë se në çë gjendje janë ato, pasi moratoriumi që sapo mbyll nuk e kreu funksionin e tij. Moratoriumi i gjuetis është një nga më të rëndësishmit për të përmirësuar gjendjen e botës shtazore, po them në pyll dhe në gjithë zonat ku ka qenë nën trysnin, nën goditjen e dëmtimeve në kafsh, në shpend, edhe në gjitha ato që quhen objekt gjuetie. Prandaj, ky moratorium, përveç dy vjetëve që zgjati, po që nuk u zbatua si duhet, shpresoj gjatë 5 vjetëve, do të sjellë në identitet gjendjen e gjahut në Shqipëri. Është gjëja më racionale që është bërë. Ai kërkon që patjetër sipas mendimit tim të bëhet dhe një inventarizim paraprak dhe një inventarizim në fund të 5 vjeçarit me qëllim që të shikohen rezultatet e punës për kthimin e gjahut në identitet. Presidenti Amerikan Barack Obama do të vizitoj Kubën në javët e ardhshme në kuadër të një turi në Amerikën Latine. Obama i bie të jetë kështu presidenti i dytë Amerikan në histori që do të udhëtojë në ishull pas Calvin College në vitin 1928. Washingtoni dhe Havana rivendosën marrëdhëniet diplomatike korrikun e kaluar dhe administrata amerikane hoqi kufizimet ndaj tregtisë dhe udhëtimeve pas një bllokimi prej 54 vjetësh. Republikanët në Shtetet e Bashkuara e kanë kritikuar vizitën duke deklaruar se ajo nuk mund të ndodhë përsa ko familja Castro është në pushtet. Kandidatët republikan për president, Marco Rubio dhe Ted Cruz, të dy fëmijë të emigrantëve kubanes në Shtetet e Bashkuara, deklaruan se vizita është e gabuar. I pyetur nëse ai vetë do të shkonte në Kubë, zoti Rubio u përgjigj: "Jo, nëse nuk është një Kubë e lirë." Ndërsa Cruz tha: "Obama po sillet sikur po bën një apologji." Në dhjetor, Obama deklaroi për Yahoo News se dëshiron të takonte disidentët politik në Kubë për t'i ndihmuar në futjen e qeverisë kubaneze në një drejtim të ri. Nga ana e saj, Havana zyrtare ka reaguar duke deklaruar se vizita e zotit Obama është e mirëpritur, por ai nuk duhet të ndërhyjë në çështjet e brendshme të vendit. Vizita e presidentit amerikan mund të përkojë me nënshkrimin e marrëveshjes së paqes në Havana mes qeverisë kolumbiane dhe rebelëve të FARC, që pritet të bëhet në 23 mars. Të paktën 7 ushtar kanë vdekur dhe disa të tjerë janë plagosur pas një shpërthimi që goditi një autokolon ushtarake në juglindje të Turqisë në një autostrad që lidh Diyarbakir-in me Bingöl-in. Ky është sulmi i dytë brenda dy ditëve në Turqi pas atij që ndodhi në Ankara pas ditën e djeshme. Sulmi në Ankara la 28 të vdekur dhe rreth 60 të plagosur. Një automjet i mbushur me eksploziv ka shpërthyer gjatë kalimit pranë saj të një autobusi me ushtar turk në bord. Ngjarja ka ndodhur në një zonë me selisë së parlamentit dhe një bazë ushtarake. Që vinë nga vendngjarja tregojnë shtëllunga të mëdha tymi, ndërkaq që ekipet e ndihmës së shpejtë dhe zjarfikset janë mbledhur më një herë në zonë. Ekipi kombëtar i futbollit për femra i ka bërë dhuratën më të mirë Kosovës me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë. Në një përballje në stadiumin Elbasan Arena, futbollistët nga Kosova kanë arritur të mposhtin Shqipërinë me rezultatin 3-1. Loja e ekipit mik nga Kosova ka qenë më e mirë dhe bindëse përballë Shqipërisë së drejtuar nga Altin Rakli. Futbollistët e ekipit kombëtar të Shqipërisë u mjaftuan vetëm me shënimin e një goli, pasi pjesa tjetër e ndeshjes u zotërua nga ekipi mik. Ajo që ra në sy gjatë kësaj ndeshje ishte se u zbuluan disa elemente që mund të jenë e ardhmja e futbollit për femra. Pas ndeshjes, trajnerja e ekipit të Kosovës u shpreh kënaqur me fitoren dhe paraqitjen e ekipit të saj. Mirë shumë, ne jemi duke ndërtuar një reprezentacion, kemi një reprezentacion më të ri. Me siguri që edhe ekipi i kombëtarës nuk ishi kompletuar me gjitha lojtarët cilët luajnë jashtë. Megjithatë, për ne ishte një lojë festive, dhe lojtare cilë plëtson kriteret që tjetë një kombëtare, unë e kam thënë edhe publikisht që kombëtarja Shqipërisë është e para reprezentacioni i Kosovës është e dytë. Ndërsa treneri i Shqipërisë Altin Rakli pas ndeshjes ishte i tensionuar, Rakli pohoi për mediat se edhe pas kësaj humbje nuk ka ndërmend të jap dorëheqjen. Rezultati do të thonë nuk është primar dhe nuk jam dakord me atë që ishte disfat, sepse ishte një testuese që ne duam edhe të promovojmë lojtarë të reja, të japim shansin të veshin panelin e kombëtarës, gjë që është në objektivat të federatës. Nga kombëtarja e Kosovës janë 2-3 elementë që unë edhe i kam ftuar në ekipin kombëtar.
para shumë kohësh, për shumë që Ndresa Krasniqi, që besoj e keni vërë në gjithë që ka një përdorim topi shumë mirë, letare shumë shkathët, ka marrë ftesë nga unë, do më thonë dhe Federata Shqiptare Futbolit për me lutë me ekipin tonë,